Pas ngrirjes së çmimit të bukës, vjen edhe një lajm i mirë për qytetarët. Kryeministri Dimitar Kovacevski, së bashku me Ministrin e Ekonomisë Kreshnik Bekteshi, njoftuan se qeveria ka marrë vendim për ngrirje të çmimeve edhe për produktet e qumështit dhe të pastave. Siç njofton Kovacevski, produktet e qumështit do të lirohen për 10%, ndërsa makaronat për 15%. Çmimi i shitjes së makaronave dhe shpagetave zvoglohet për 15% ose mesatarisht për 8 deri në 9 denar. Tarifat doganore për importin e këtyre produkteve gjithashtu hiqen nga data 13 mars deri më 31 maj 2023. Ngrinë edhe çmimet e produkteve të qumështit, qumështi i përhershëm i lopës me yndyrë 2.8, 3.2 dhe 3.5%, gjiza gjathi i bardhë i lopës dhe i përzier, gjathi i lopës, kashkavalli, kosi dhe jogurti. Çmimet janë ulur për 10% dhe vendimi është i vlefshëm nga 17 mars deri më 31 maj 2023. Kovacevski tha se qeveria do të vazhdojë të marrë vendime që mbrojnë interesat dhe standardet e qytetarëve. Ndërkaq, Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi deklaroi se nuk përjashtohet mundësia e ngrirjes së çmimeve edhe për produkte të tjera. Bekteshi tha se analizat e sektorit për tregti dhe të odave ekonomike kanë treguar se shumica e kompanive e shfrizojnë margjin maksimal dhe në një farë mënyre janë të bashkuar që të mos i ulin fitimet e tyre. Në pajtim me të gjitha analizat e sektorit për tregti dhe odat, konfirmohet se shumica e kompanive e shfrizojnë margjin maksimal dhe në një farë mënyre janë të bashkuar që të mos i ulin fitimet e tyre. Për këtë shkak, kemi vendosur që të shkojmë me ngrirjen e çmimeve. Mbeten edhe sheqeri, vezët dhe urizi. Për të zirit javën e arshme do të bën analiza dhe çmimet e të cileve me siguri do të ngrihen nëse prodhuesit nuk i ulin. Ky është vendimi i dytë për ngrirjen e çmimeve të produkteve ushqimore, pasi më 28 shkurt të këtij viti hyri në fuqi kufizimi i çmimit të bukës së bardhë dhe gjysmë të bardhë në 33 denar.